Tani, a sekretin duan me, dhe me donë, është më shumë anon merita nga ty, nga Hajria, është dikush nga ju i but, edhe komunikon më but, ka durimin e madhë. Ku është Thelbi, gani? Zot Elvis, Thelbi, këtu është me vjallë, se kemi pas për ngronë, se kemi pas për të pirë, se kemi qënë veshur, se kemi qënë zhveshur, se si me vjallë, njëherë, unë nuk i kam thonë asaj gruja që me vjallë, s'kemi këta ose kemi atë. Njëherë ajo grua, mua, njëherë po them, nuk më ka thonë që pse u baje kjo, ose pse s'kemi thamë, ose se s'kemi pinë, po hamë ose mërzit, t'jemi shnosh na. Bravo. T'jemi shnosh na. Bravo. T'jemi shnosh na bëjë. Dhe zhënë gjithë e bukër dhe me. Bravo. Ja. Gani, qëfar vlerëson më tepër tek bashkëshortja jote? Qëfar vlerëson më shumë? Po thuaj një gjë, një virtyt të saj. Unë me vjallë vlerësoj vetëm për një shpi. Ose për një me vjallë... Ti dëshiron që atë të akëzosh? Të akëzoj. Dhe unë të doja që pa humbur kohë, të aftohe në skenë, Hajrien, Hajrien. Mirëmbrëma të gjithë. Mirëmbrëma zonja Hajrie. Mirëmbrëma. Faleminderit shumë që keni ardhur. Ftoj të ulesh. Mirëmbrëma. Mirë se erdhe. Ky është një moment shumë i bukur. Gania la ka folur jashtëzakonisht shumë për ju. Shumë faleminderit. Për zonjën e veçantë që ju jeni dhe për harmoninë perfekte që ju keni mes njëri tjetrit. Po. Si është Gania si bashkëshort? Është shumë i mrekullueshëm për mua. Kujton lafis, qënë martes, që kemi 21 vjetë që jetojmë bashkë, duk maj men në herë, si kur të nflasi, për shemë, ose të mbërtasi, ose kemi pas, me fjallë, rëthanat shumë të këshia, kujton lafis, po nga goja këti nuk ka dalë asë një lafi keqë, për mo. Edhe jam shumë e lumë të. Ju keni pasur një jetë që ju ka balafaquar me shumë sfida dhe vështirësi. Shumë. Dhe ja keni dalë në banë, prapë se prapë. Dhe pikërisht, pavarësisht gjithçkaje, pavarësisht jetës suaj, Gani ju na kaloi një porositë veçantë. Unë dua sonte ta gëzoj bashkëshortën time. Po. Edhe unë nuk e besoja kur shikoja emisionin edhe e juaj, edhe Elvisit. Thoshe unë organisë sa qefë që kam kërë i shikoj. Pse më thoshe mu, ke shumë dëshirë që të shkësh? Po, nuk e di, do realizohet apo jo. Po, arriti puna me të vërtet që u realizu. Ju jeni sante me ndërmjetësimin e juaj, me fjallë falenderoj shumë. Tani ne gjatë këtyre ditëve, kemi folur shpeshherë me Ganin, dhe kemi marrë të gjitha kujtime tuaja, të gjitha impresionet, gjithçka që Gania do donte të thoshte ty, dhe kemi zbërthyer në një letër. Po. Dhe unë po e lexoj. Hajria ime e dashur. U bën shumë vite që jemi bashkë, dhe planet që thurëm në fillim ishin të shumta. Por fati nuk ishte me ne. Kanë qenë vite të vështira, dhe nëse nuk do të kisha njohur ty, e the me bindje se nuk do ja kisha dalë dot. Çdo ditë ri ulur në stolin ku ulem gjithmonë, jashtë çadrës që prej 3 vitesh është shtëpia jonë. Mendohem se ku gabova, që jeta më shkoi kështu. Por nuk gjej një përgjigje. Më vjen keq që nuk patëm fëmijë, të cilët do të mbushin ditët tona me të qeshura. E di që e lodhur, sepse kemi punuar shumë. Kemi rendur në përfusha, duke bledhur lule për të shitur, dhe unë s'fata kurrë mundësinë të të gëzoj aty me një buqet me lule. Askur ke pasur ditëlindjen e askur ke qenë së murë. Faleminderit.
Ne nuk jemi zënë kur, nuk jemi grindur asnjëherë në këto 21 vite bashk. Ti e di që unë jam shumë krenar dhe më vjen turp të kërkoj ndihmë. Prandaj, për të më qetësuar, më thoshe gjithmonë se ne nuk na duhej asgjë. Na mjaftonte vetëm të kishim shëndetin dhe të dy bashk do e kalonim edhe këtë sfidë. Por unë e di se edhe ti e ke mbajtur të gjithë mërzitjen brenda vetes, sepse nuk doje që të më mërzisje mua. Unë dua të të qëndroj në kraj gjithmonë, vetëm të lutem të më bësh një premtim. Mos të të shkoj kur në mendje që t'i hapësh fund jetës, sepse ditë më të bukura do të vinë. Më lejo të të premtoj unë sot, që do të të sjell dizolonja në errësirë. Ka shumë raste ku ndihem në faj që nuk munda të duroj një jetë më të lehtë. Në këtë moshë ne duhet të ishim duke u kujdesur për niprit e mbesat. Ti duke gatuar në kuzhinë e unë duke u kujdesur për pemët të kopësht. E në darkë, kur dielli të ulej, të dy bashkë të bënim një shëtitje, teksa ti më tregoje gjithë qef fustanin e ri që kishe bler. Në fund fare, çfarë do lloj gjëje të ndodh, sa do të kemi jetë, ti do të jesh feneri që do të ndryshosh rrugën time. Uroj që kjo rrugë të jetë e bardhë, e mbar dhe plot shëndet. Sot dua të them faleminderit për çdo gjë. Dhe do të jem gjithë jetën mirënjohës që ke qenë për krah meja. Më lejo të të ndihmoj. Të i vendos këtu. Të i vendos këtu. Hajria, janë emocione vërtet shumë të bukura. A e besoje vërtet që Ganiu mund të fliste kështu për ty? Mund të dhuron të këtë kujtime ka ishtë të bukura? Jo. Po, mendoja gjithmonë me fjalë kështu që ishte i mërzitur. Thoshe, po mos u mërzit, se ne të dy doja kalojmë mirë. Nuk jemi edhe ne me fjalë, Zoti do menoj edhe për ne vetë, na sjelli një ditë mirë. Gjithmonë me fjalë kështu. Edhe kur ikja, ose kur ikte ky që del, me fjalë, sikur edhe në dyqan të shkoj, pa e përqafu njëri tjetrin, asnjëherë nuk bën vaki që të largohemi. Po zot sa e bukur.